e gjendur në një situatë konfuze. Sofia zbulon jetën e jashtëzakonshme të një baroni hungarez, që e shpije në Balkan pak para shpërthimit të luftrave. A ka më hyjnore se të luftosh për një popull të vetmuar? A ka më të çmuar se një dashurie pamundur? A ka më sfiduese se zbulimi? I quajtur baba I dinozaurve, njeriu legend, baroni Franz Nopcsa dhe miku I tij, antropologu Bajazid Doda, shkruan një nga historitë më të ralla të Belle Epoque. Stina e pestë është stina e njeriut.